819.207 euro materiale dhe pune kryer në ndërtimin e shtëpive të komunitetit Pakic ishin pranuar gjatë vitit 2014 në Ministrin për Kthim dhe Komunitete. Mirë po faturat për to nuk ishin siguruar. Këtë konstatime ka nxjerë auditori përgjithshëm në raportin e fundit për këtë ministri. Auditori ka ardhur në përfundim se në 14 raste ishin përfunduar punët në ndërtimin e shtëpive për komunitetet në munges të bugjetit të duhur për pagesën e tyre. Shpenzimi i paras publike për projekte kapitale të pabugjetuara, përveç se nuk është në pajtim me ligjin për ndarjen e bugjetit dhe mund të krijojë munges transparence dhe probleme financiare, thuhet në raport. Gjithashtu, kjo ministri ka bërë pagesë për shpenzimet e rrymës së disa qytetarve në vlerë prej 5.149 euro, ka konstatuar auditori i përgjithshëm. Vendimi i ministrit si proces administrativ nuk e ka mbështetjen ligjore dhe si pasojë kësaj, edhe pagesa e bërë bie në desh me rregullat e menaxhimit financiar, thuhet në raportin e auditimit për vitin 2014. Regjistrimi i shpenzimeve në kategori dhe kode jo adekuate është shkelja tjetër në këtë ministri. Shpenzimet të transportit në vlerë totale 9.972 euro i takojnë kategorisë së mallrave dhe shërbimeve, mirë po ato janë ekzekutuar dhe raportuar te subvencionet dhe transferet. Ndërkohë dhe shpenzimet për telefon mobil në vlerë prej 6.642 euro ishin paguar të raportuara në kodin ekonomik të shpenzimeve të telefonisë fikse. 6 të punësuar në kabinetin e ministrit kanë përfituar shtesën prej 30 euro në muaj, shtese dedikuar vetëm për stafin e shërbyesve civil.